Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëmadhit. O kolonë për atë që nuk gjen kolonë. O mbështetës i atij që nuk ka mbështetës. O zahire për atë që nuk ka zahire. O ruajtës i atij që nuk ka ruajtës. O shpëtues i atij që nuk ka shpëtues. O krenari e atij që nuk ka krenari. O fuqiplotë për atë që nuk ka forcues. O ndihmues i atij që nuk ka ndihmues. O qetësues i atij që nuk ka qetësues. O siguri i atij që nuk ka sigurues. Ty nuk të mungon asgjë. E ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit. O Zot. El Gaus, El Gaus, El Gaus, Khalisna minan nari, ya Rabb. ربي فكن لي فإن لم.